është momenti kur ka përfunduar një takim me ambasadoren amerikane Syri. Në fakt bëhet fjalë për një raportim dhe koordinim për çështje sigurie në kuadër të NATO-s. Është i pranishëm përveç ambasadores amerikane, zoti Basham, zoti Peleshi, po kështu kryeministri Rama, të gjithë në presidencë kanë zhvilluar një takim në këtë moment, ja ku është dhe zoti Basha që po del nga institucioni i presidencës në këtë takim që ka zgjatur për rreth një orë, në mos gaboj, në institucionin e presidencës në kuadrin e çështjeve të sigurisë kombëtare, është mbledhje e sigurisë kombëtare. Nuk dihet se për çfarë është diskutuar në fakt në këtë takim, për çfarë është thirrur kjo mbledhje për çështjet e sigurisë kombëtare, ku e pranishme është edhe ambasadori amerikane Syri, por me siguri do të kemi të tjera detaje në vijim. I pranishëm pra është edhe ministri i mbrojtjes Niko Peleshi, përveç zotit Rama, zotit Basha, ambasadores amerikane Syri. Sikundër shohim, janë pamjet që vinë live nga presidenca. Qëndrojmë edhe pak momente për të ndjekur këto momente dhe besoj që do të ketë më shumë detaje dhe informacione mbi çështjen që është diskutuar, ja ku është dhe ambasadorja amerikane, e cila përgjatë ditës së sotme ka shkëmbyer dhe replika me kryeministrin Rama lidhur me deklaratën që ky i fundit ka dhënë, deklaratë jo pak të fortë, kur theksonte që nuk do t'i tregonte detyrën e kryeministrit ambasadorja amerikane për çështjen e dekriminalizimit gjithmonë, teksa ky e fundit bëri apel që në lista të mos përfshihen ose të shmangen personat e kriminalizuar, pra,